përshëndetje. Kam një pyetje. Mendoni se ekzistojnë supereroinë? Mendoni se në bot ka njerëz me fuqi të mbinatyrshme? Po sikur. Ndiqni materialin, thjesht për informacion, çështje diturie. En Sabah Nur, a ka ekzistuar me të vërtet kjo qenje? Çfarë ishte? Ishte njeri apo si? Ose ndoshta ishte Ra, ku populli primitiv i atëhershëm e quante perëndi? Ndoshta dhe Ozirite mund të ishte. Si pas legendës tregohet se En Sabah Nur ishte mutanti i parë i planetit Tok, ai që i dha dijen njerëzimit. Të zbulosh sekretet e historisë është pothuajse e pamundur, por janë pyetje që të bluajnë për brenda. Mund edhe të jetë vetëm një fantazi, por na duhet të pohojmë diçka të rëndësishme, madje shumë të rëndësishme. Civilizimi egjiptian lindi menjëherë dhe i vrullshëm, dhe zhvillimi në atë kohë ishte shumë i madh. Është e çuditshme sepse çdo gjë lindi në një kohë mjaft të shkurtër, pra në më pak se 100 vite. Në një kohë kaq të reduktuar lindi mjekësia, e cila akoma sot habit studiuesit, lindi arkitektura, që bën me dhimbje koke shkencëtarët dhe mendjendriturit të kohërave të tashme. Lindi besimi fetar si e njohim sot. Lindi mënyra e të shkruarit që përdorim akoma sot. Lindi matematika, fizika, me të cilat mbahemi sot. Dhe ajo që është akoma më absurde, pothuajse çdo gjë ka mbetur njësoj për 3000 vite. Pra sot është njësoj sikur të kishim ngelur të bllokuar dhe të gozhduar në vitin 1000 para erës sonë. 3000 vjet pa ndryshuar pothuaj asgjë. Kjo më bën të besoj se atëherë diçka ndodhi. Kush dhe çfarë mundi të ndiste shkëndijën e të mbillte këtë dituri e cila përcillet akoma sot? Çfarë ndodhi atëherë? Ose më ndryshe, çfarë mutacioni psoi ajo mendje dhe si? Që të mund të ndryshonte të ardhmen e njerëzimit për 3000 vite me radhë. Gjatë viteve të fundit janë zbuluar skelete të njerëzve gigant, gjithandej në mbarë kontinentet. Mos ndoshta në atë kohë, para 3000 viteve, janë bërë eksperimente apo mutacione gjenetike? Mos ndoshta ato legjenda të meduzës, o të qenturve, apo format të tjera të mitologjisë, nuk ishin gjithë tjetër veç se teste genetike? Nëse po, kush i bëri këto teste? Çfarë teknologjie përdori? Po sot, a ka njerëz superpower, pra me fuqi të mbinatyrshme? Po, madje kapacitet të mbinjerëzore që vënë në diskutim dhe vetë shkencën. Le ta shohim.